Por deri tashi pozitive është se nuk kemi shtëpia për mikrona, vetëm kalime të bllokume. Këtu në Obot kemi për disa ditë që kemi dhënë kamionin e shtëpisë në dispozicion të komunitetit. Po ashtu janë instalu edhe dhimi i telonuruse në qëtë se do të kemi një precipitim të situatës me këtë sasi rejshës. Që që deri në këtë moment së më kanë situata që në në gjushme, janë marrë të gjitha masat në një skenar të dytë për evakuimin e gjithë gjallë dhe të bazës ushqimore. Po e mjekim hap pas hapi, shpresojmë që... Një ku sasia e rreshjeve si pas logarive të fundit që unë mora nga mbrëm, është dyfishi 2010. Dhe falë gjithë punës që është bërë me infrastrukturën kulluse dhe falë administrimit komplet ndryshe të kaskatës Drinit që në atëko u administrur në kriminali dhe përfëndoj Shkodra e gjitha me varka që edhe në palate në qëndër ishin të izoluar, jemi një situatë që mund të konsiderojmë në kontrol duke përjashtuar drejta një zone o botit që ka qenë historikisht problem për shkak të nivelit që ka nën dhe për shkak të fryrjes së madhe të liçenit faktikisht është diçka e paevitueshme. Ajo që i shqetëson është sipas parashikimeve sot dhe gjatë natës do të ketë rreshtje shumë intensive në këtë zonë. Nga ana e kaskadës nuk kemi për momentin shqetësim dhe vazhdon optimizmi që do të mbahet në kontrol, që është më e rëndësishme, që mos ketë shkarkime që të kurse pjesën tjetër ta menaxhojmë, po ajo që ka rëndësi është që s'ka banesa të dëmtuara, s'ka bakti të dëmtuara dhe lëvizshmëria deri tani ka qenë garantuar. Vazhdojmë aty ku do kemi bllokime, do fusim ekstra forco me ushtrinë, me mjetet e lundrimit për të siguruar që nga janë askush mos ketë problem në rastën e nevojë urgjente dhe nga ana tjetër që të shkojë në banesë ndihma materiale siç kanë shkuar janë rreth 400 pako dje që kanë shkuar në destinacion aty ku ka pas problematikë edhe kështu do vazhdojmë. Po besoj që 24 orët që kemi përpara janë ato që janë më kritike. Pastaj do shkoj duke u lehtësuar sipas parashikimeve gjithmonë se gjithçka mund të ndodhë. Çu po çini këto pesa për ndihmë për pakë ushqimore që vijnë nga strukturat vendore janë bllokuar. Kemi rreth 54 trupa të forcave të repartit të ADS në dispozicion. Kemi mjetë 13 mjetë në qartë, kemi 2-3 mjetë lëndruse gjithashtu nga sëndjet e nevojshme. Rruga e Obotit që gjithmonë edhe me rreshtje më të vogla, si më thënë bëhet gjithësisht e kalueshme, është e kalueshme me mjetet larta të ushtrisë, duke filluar nga dita e djeshme, në çdo moment aksesi nuk është ndaluar. Është shumë pozitiv, siç e tha edhe ju zoti kryeministër, mirë menaxhimi i kaskadës, sepse sot që po flasim në nga ky mirë menaxhim, Fierza punon me dyert mbyllura, me porta të mbyllura. Pra, dhe ka akoma rezervë që ta kalojmë këtë periudhë rreshtjesh intensive pa hapur portat e Fierzës. Vaudejis ka shkarkime normale, optimale, rreth 700 m3 kub në sekondë. Pra, ky mirë menaxhim na ka bërë që të na jap rezervë për të mos patur skenar ekstrem që ajo i vitit 2010. Nuk mund të vëmë bast, siç natyrisht nuk është çështja jon, sa na i përket në 2010-ën shikoja një material dje. Janë evakuar 10.000 veta. 10.000 veta janë evakuar në 2012 dhe i kanë quar në për lloj-lloj konviktesh e palestrashe dhe kanë ndëtur ujë me ditë tëra. Tu ka diçka tjetër që në momentin që lehtësohet
kjo barë madhe e ujit, një herë fillon të rreqja e ujit, sepse funksionon infrastruktura e kanalizime. Kanali i madhë që ne kemi hapur, që ishte i super blokuar, madhja atere dhe aji kryetari bashkis, Zef Hila tha, kjo është gjëja më e madhe që zbërda, sepse këtu ne përmbytemi rregullistës, dhe kemi më faktikisht funksionon sot, sot që flasim, ka bërë që ajo zonë më në dhejës tjetë, në dejës, falë që kush hapjes edhe punimit mirë të sistemi të kullimit, sot është jo e përmyta në është mirë. Një atë të kënë pak të respekte. Respekte. Respekte, shukërin dhe respekte. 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 Thank you.